Po që ashtu konë, kur ashtë ma ka A i lyp në herë pare burrit? I lype, po mi lyp tani me ja këthyje. Vjera. E vëllaj, vjerat flasin me siguri. Femrat janë ma Po, nguca keqe. E kanë pak gjuhën ma të gjatë, për vjerra o fjala. Po. Edhe për ata, edhe durimi është më i vogël. Keni fëmijë? Allah ile Kush e ka në biz- kush e ka në biznis çdo herë, parja ka fol vet. Ha. Qysh je e qele kuletën atëra? Po, më ra, leta e po plot. Jena pi Kosova Infos edhe pyetja jonë e sotit është kjo. Sa e ruajnë të rit dashnin në mes prindve edhe rejat mes vjerive? Keni prindër ku ju kush jeni? Prind jemi edhe na, vetëm veres jemi. Okej. Po çka po shoh me në përgjithësi, Çka ta kin kojshi e kin shtëpi? Po më duket si proporcionale është, si prindi me fëmijë gati edhe si reja me Ti e ke pas nanën gjallë? Po. Qysh të ka pritë reja, e vjera? Vjera mirë më ka Je prisë. kon kunata madhe apo? Jo, s'më kam. E, vëlla, s'ka dasht. Ja, ja. Jo lloj e ka dash Jo, ma ka shumë dash. sa. Jo, vallai ta paska po qefi se je, madh jashtë duhet. Këta ka dash Jo, ma valla, shumë se ka në shkollu me jap ke ka pa. Ah, ashtu që i ke thënë pare. Po. Ja, mirë, kena Qysh kalu, është po- raporti sot edhe atëherë qysh ka qenë? Po atëre, ka qenë po edhe sot më duket pak, ka në një ndryshim të dikush se më varet edhe vjehra që sillet me rejen. Pse e rejat e sotit i dojnë më shumë vjeranat sa vjerat? E vëllaj, vjerat flasin me siguri. Femrat janë ma Po, nguca flasin keqe. më shumë. E kanë pak gjuhën ma të gjatë, për vjerra o fjala. Po. Edhe për ata, edhe durimi është më i vogël. Keni fëmijë? Po. Sa i keni hala se keni Tri martu? vajza, një djalë, jo, veç djalin se kemi martu hala. Koko, Qa ju Allah pas ile, çka qysh ki me pritë rejan? A e ka gjetë djalin nusën? Jo, se ka qenë. E ka gjetë, e ka gjetë, po ti s'ka Ka ka gjetë. Ka gjatë, Po me prit shumë mirë, vëlla. Seriozisht. Nëse jo me qëtë mendje që kam, Atë ka më kur të gjithë kom ndërru ju përzi, menja. që të duhen të të bëhen heq, ju ty s'kom me ndru heq. Se A ki më shumë ja qitë ka thënusës? Po valla, ja që si as s'm penga kur, pse mos më ja qit? Çikës tam po ja qes. E pse as mos më ja qit? E, bravo të koft. Po. A ja ke qitë vjerës kafën te? Po, që A ta ka qitë vjerë aty ndonjëherë? Jo, kam në smut e lavë, po kam Jo, jo, se s'ka Po më, jo, ka jo, dy jo, se po nashta edhe s'ka ditë me qitë kafe vjerë, Ja, se ja, të kafet janë përdor ma, po nuk janë përdor. Pak i kam përdorur. Qysh më ti, sidomos në për vendet rurale. E, nana jam nuk i ka pas kafet, si kanë shku përdor as. Kur i thove nanë, tash, e keni gjetë me mësit nusën. Unë jo, Vetë, kur i ke thonë nanës që e ke gjetë nusën të shkollume, qysh të ka prit? Shumë mirë. A the që i kunatët, hajtë më heq osaj, shko. Jo, vallai, edhe kunata, jo, pak vllaznia nashta kanë xhelozu. Kanë xhelozu, e po, vërtet, Allah i të kanë xhelozu edhe kunatat. Kanë zë drejtë, e vërtet është që unë e di që të kanë xhelozu. Se dina që kanë xhelozu, po se kam e tonë. Kur ja ke lyp ndaj bluz për punë, ai s'ra ka thënë jo valla. s'e Jo, kam. ato më kanë lyp mua, Jo, se ke ka pas s'kom shumë. pas shumë. A ja vdhashe ti? Po. A i ke ble në herë kunatav dhurata? Po, se di, ti Mare. nashtë në një Rrallë. po s'kam ble atë pak para 40 viteve. E çka ke punu? Në arsim edhe tash punoj. A në arsim? Po, Arsimtare arsimtare gjuhë shqipe. e gjuhë shqipe. Po. Edhe burrin arsim? Një burrë me biznes ka qenë. Këshyre, ka një njoftu Që një ty. Ah, Allah ile kush e ka në biznes çdo herë, parja ka fol vet. Ha, qysh je e qele kuletën atëra, Po, më ra, po, leta e po plot. Instagram s'keni pas atëhere. Jo, TikTok jo, Messenger jo. Qysh komunikoj që është qysh dalçi. Allah. Sikur sot, Shkoj që te shtëpia? E qysh pritën familja Po kësaj jo, jo, te shtëpia se më shku, po i vllai saj ka punu si të mbarësinë e arsimit, drejtor e kon, Po. edhe unë të vëlla kom shku sikur të një shoku jeme. Edhe kur jam shku si verë mësiti, te i vëlla jam shku, i kom tregue, qështu Qysh puna, tha? që Që familje ke arsimu me këkan? Po, krejt, po. Jo familje biznesmena. E, valla jo, veç unë, edhe tjerë ka pak e ka nisë, po ma pak. Po na i gajte ti që e bani biznesmen. Po familja jonë shkon qysh moti edhe para 100 vjetë kishin pas lokal. Edhe dikush e trashëgon ato. E vërtet. Po. All je u martut. Po. U martut. Ë Dasmë kësi keni pa? O, darsëm të madhe. Seriozisht? O, po, po. A çka keni edhe aty si mësuese gjuhës Jo, shqipe? s'më Jo, shkoj. jo, se ka qenë muzika, dy lloj muzika kanë qenë. Ha. Edhe për tri, po edhe për Edhe për gjuhën shqipe, normal. Edhe për od, edhe për Po. më borë. Për dyja kanë qenë, edhe s'ka pas arsye kërkujna mi shku nera për kërkon. Bravo. Po, Nëse sot e filloni lidhjen prej fillimit, çka do i thoni njëri tjetrit? Valla, unë për vete s'di çka i them, pse A ka me të sen pa i thonë? Po jo, se të gjitha që i kom thonë, mi ka plotësu, po edhe një mënu në temën mi ka plotësu. Çka i kishe thonë burrit sot para kamera? Valla unë se jo me lumtur edhe me burr, edhe me fëmijë, E edhe kunata kena këtu ju i plasë, kena plasë, se unë kushtet jam mësu, mirë. se jam kam Jo, punë, edhe se me do me kunata, dal benzin. faleminderit, mirë kena kalu me krejt. Kur gjë s'm ka mungu diçka për Familja të jote kur e mor vesh që e, burrin biznismen, po po kunatat pa shkollë, a thësh, a çështë Jo, ke nona këto? Jo, më çfarë kanë. Po familja jam në këndë edhe ma biznesmena se burri. Jo, ata Janë kanë këto shumë. qenë edhe ma pasanika. Po dhe, e, pas ke diti Ja ku me s'kena shumë ditë, tani pasanik. s'ka pas diçka ndryshime, po E si jo. ka pengu, Ka qenë ajo? pajtimi te, po. A te, te, apo don që aty, po edhe u kry. Çika ti keni martu në fëmijë, keni Po, martu. tri vajza I keni martu me. Po, po. Ë, I kanë gjetë vet? Vet, po, po, vet. Ja, va. E nëse sot sot thot djali, nan gjoma nusën, a ja kishe gjetë? Sa gjenerata kanë dalë pi durve tua ti i di Jo, konkretisht vallai, se qysh se janë. gjej. Edhe sot që kur u shkoj diku më thonë, kështu për djalë, as, as që më shko mendja, thonë kështu. Unë e kum gjetë në atë kohë vet, e po ja gjej unë Sa vjeti ka djalit. djali? Djali ka 30. E ajo mësusja e re që ka ardhur te shkolla juve. Jo, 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 mërë ti ku, ku më di çfarë më thonë sa si këshyri. Ajt, kur ti pëlqen atina, edhe na jena të kënaqur me ta. E, Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë çifteve që sot po shohim një numër të madh, Po, pi dhajnë fund kësaj gjane, jo, edhe pse jeni martu, jeni gjojt vet, edhe sot jetoni tepër Po. të lumtur. Kjo është një, një mesazh tepër i mirë. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve? Valla, dy parë, do se um, qa po ma merr mendja ta s'pëlshojmë pe pak, as gjinja femërore, as e mashkullore, e kanë hënë në raste do të pak me lëshu një pe, Do për me të qenë më bo si Albini mos me lëshu pe. Do të me lëshu ka pak pe, zë Ti jam njënë. si Albini, a? Jo, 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 unë bashkë si Albini jam, po kur dje puna të femna me mashkull, Do te të i po si fejume, i LDK-ja, fejume. merrni. Eh, jo. Për ata po them që duhet me lëshu pe, se s'ka Do njeri pa raste, do- gabime, do, do raste, gabon i diçka, pse më ja përmend sa të gabim për sa herë të çohet prej gjumi, qysh qa bone, bre, pse e bone. E kështu, duhet me kanë tolerancë si femna, si mashkull, njësoj edhe, pa tjetër duhet me qu mirë. Edhe një pyetje më lindi që daj. Rrogën kur e ke marr? O kona det me dorëzu te Damaqini, atë ka ardhur trishtim kur e ke dorëzu te te vjeria. Valla, në rrogën kur se kum dorëzue. As sot nuk e din sa e marr rrogën as, as interesant. Seriozisht? Ja, rrogën. Nëse ke ka pare bë? Jo, jo, po që ashtu kon, kur as ma ka A i lyp, lyp në herë pare burrit? I lype po mi lyp tani me ja kthye. Sa pare ki në bank? A në atarësimit shumë ki. Jo, për që ato se s'pe di që sa e ka rrogën. E, Jo, ty. ju rujt zoti. Faleminderit. E ka lufshit shumë as mirë, ju pafshmi gjithmonë kështu. Faleminderit. E ju të dashur me që rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na. Kosova Info ju informon për çdo gjë.